Unë nuk e kuptoj, shqiptarët janë çuditshëm, por udhëheqja duhet lëviz me makinë, dhe jo me makinë do si do, apo jo, domethënë. Unë mendoj që nëse Noizi e ka një makinë të mirë, udhëheqja duhet ta ketë akoma më të mirë, apo jo, domethënë. Se ndërmjet tyre është gara. Po pra. Kush e ka makinën më të mirë? Aq më tepër që ne që dikur kemi qenë të katërt, Fanca të këngës famshme të kolegës tonë, jepi gaz, do, apo jo. Sepse Nata u bëdit quna, a, e di dhe fare nuk e vras, e di dhe këtë këngë. Dhe Nata u bëdit. Nëse, jepi gaz, zoti Leshaj, sepse të takonë. Mjeti i blerë, për llogaritë e Ministrisë së Brendshme të Republikës Shqipërisë, nuk ka kushtuar 150.000 euro, nuk ka kushtuar 100 milion, po ka kushtuar vetëm 49.000 euro. Hajde bleje. Po hajde bleje ti. Atëherë, në qoftë se ky prit ju... Faleminderit, zoti Leshi. Urdhoni dhe një fjalë, urdhoni. Të lutem, zoti Përmeti. Unë sfidoj që nxini. Ju sfidoj që të thom kaq. Në qoftë se ai mjet nuk ka kushtuar 49.000 euro, unë jam dorëheqën këtu. Sa ishte? Kishte harruar të vëshat. Kishte harruar. Çka vogël. Çi meriton një makinë? Jo, e kam marrë shumë pak, mendoj. Çi kishte makinë mira. E kam marrë me diskaunt kam përshtypjen ose nga këto tre cop me pak ludje. I takon, i takon. Nuk e ka dhënë dorëheqjen. Jo. Sepse mbaj fjalën, domethënë Linda se mbaj fjalën, kjo patjetër. Aq më tepër që ai është, ai është njeriu, ju e keni vënë re që Rendi është po, është përmbledhur. Po. Për shembull, edhe tani që bëhen tubime, për shembull, po bën tubime rilindja, rendin. Po. Bëjnë këta të tjerët, rendin nga parasysh. Por tubimet e rilindjes lejon. Lejon sepse virusi o është mavi, o është artist që prezantohet në tubime si këngëtar, s'ka mundësi. Tubimet e rilindjes nuk ka asgjë. Domethënë, nëse doni që të shëroheni nga koronavirusi, mos shkoni te infektivi, shkoni te rilindja dhe jeni të mbrojtur. Dhe policia nuk ju ngjet. Po dolën vende të tjera, policia. Kishin ka trajtimin për Covidin.